Me një ceremoni zyrtare u falenderua gazetari Nuhi Bytyçi me rastin e pensionimit të tij. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s, Ngadhnim Kastrati, tha se kontributi dhe vepra Nuhi Bytyçit do të mbesin të paharruara. Nu janë kolegë këto, janë ata me të cilët ke punu, me të cilët ke bashkëpunu, ata të cilët e kanë bosët këtë organizim, këtë befasi për ty, për punën të andë që e ke bo, deri sot në Radio Televizionin e Kosovës, por edhe më herët. Sigurisht që ke edhe kolegë me të cilët ke punu edhe para RTK-s, me të cilët sigurisht që të njohëm të gjithë ne. Edhe unë si gazetar po e quaj veten matri, me punën tënde, me angazhimin tënd, me pjesëmarrjen tënde në të gjitha ato evente, në të gjitha ato ngjarje të cilat kanë qenë më të rëndësishme për Republikën e Kosovës. Sigurisht që sa herë shohim dokumentar, sa herë që shohim ndonjë emision për ushtrinë shërimtare të Kosovës, për ushtrinë shërimtare kombëtare, presum që të dëgjojmë zanin tëndë. Ai za i cili sigurisht që na kujton gjithmonë sakrificën që ka bë populli jonë në gjitha vendet ku banojmë pra shqiptarët. Nu puna jote sigurisht që besoj që ka më vlerësu, është vlerësu edhe deri sot, edhe nga institucionet më të larta të vendit, por besojmë që për punën tënde, për aktivitetet e tua, për angazhimin tënd, do të njoftohen, pra do të kenë mundësi përmes dokumentarëve, përmes emisioneve, cilat sigurisht do të mbesin. Do të mbesin edhe do të transmetohen gjithmonë sa herë që gjithmonë pra sa të ketë televizion. Unë të falenderoj shumë, sigurisht që majri edhe në RTK, po edhe në punën e gazetarisë. Të falenderoj shumë për këtë punë që e ke bërë deri sot, edhe për popullin, edhe për kombin shqiptar. Kurse Nuhi Bytyçi falenderoj për përkrahjen e vazhdueshme gjatë rrugëtimit të punës së tij. Ka qenë familja ime e madhe, ku kam gjetur prehje, ku kam gjetur përkrahje nga gjithë kolegët e mi, edhe të ri, edhe më të mëshuar. Dhe këtë përkrahje unë jam munduar që ta vej në shërbim të informimit të popullit tonë, sepse për mua Kosova dhe interesat e kombëtare kanë qenë kryesorja, dhe në këtë aspekt bashkë me kolegët e mi gazetarë, redaktorë, kërëredaktorë, drejtarë, dhe gjithë kolegët tjerë, kameraman, montazher, regjisor, teknik, mështë në mërë gjitha profesionet, më kanë ndihmuar që ta kryjë sa me sukses misionin tim, sepse puna kolektive, pa punë kolektive, nuk ka dhe suksese në asin profesion. Unë duhet të falenderoj menajmentin e RTK-s, zoti Kastrati Juvet, zoti Nshala, dhe gjithë kolegët e mi që me cilët kam bashkëpunuar këto 21 vite mas luftës, por edhe para luftës në Radio Televizionin Publik të Kosovës, të Prishtinës dhe Televizionin Shqiptar. Këto duhet të potencojnë në veçanti punën e ekipit tim bashkë me Abazekën, Mijen Kilmenë dhe Ergun Dëbërçanin, Ekran Dëbërçanin dhe shumë kolegë tjerë me cilët kam bashkëpunuar në rrethonat e jashtëzakonshme të luftës dhe kemi arritur që sot e opak në të kushtet e vështira të shtetërëthimit sërbë të plasojmë informacione nga zonet e luftës për ushtrinë shqiptare të Kosovës si një ushtri propërendimore, si një ushtri cila ka zhvilluar një luftë drejtë për shërimin e Kosovës, por edhe më vonë edhe në luftën në Preshev, në Maqedoni dhe proceset tjera gjyqësore që janë zhvilluar ndaj komandantëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Edhe bashkëpunimin me kryeredaktorin Gjemet Velion, i cili vazhdimsi ka gjithë hapsirë për të siguruar termine për emisionet dokumentare edhe emisionet e tjera që kanë bëjt kërësisht me ata që kanë sakrifikuar për lirin e Kosovës dhe falenderojmë lirë veçanë, po ashtu edhe bashkëpunimin me Redvan Berishën, i cili për herë ka qenë i gatshëm që të realizojë edhe kronika, edhe intervista, edhe reportajët e tjera.
Edhe miqt, kolegët dhe bashkëpunëtorët e tij ndan kujtime dhe falënderime për të. Pamjet e vetme të luftës që i kemi kështu në mënyrë më të organizuar, në mënyrë më profesionale i kemi pe në Hibytyçit, sigurisht edhe Abaz Zeka, edhe ekipi me cilin ka punu zoti Bytyçi, domethënë na duhet jemi gjithmonë falëndërues, jo vetëm na, po edhe gjeneratat që vijnë, për shkak se nuk kemi nevojë t'ju tregojmë gjeneratave tash me rrëfime që na tregojshin neve për luftën e dytë botënore, për lufta tjera, po i kemi vizualisht e cilat janë kontribut. Kështu që vepra që ka bo zoti Bytyçi është vepër e pashlyeshme për historinë e Kosovës. Luajon vazhdimisht ka qenë atje ku tjerë s'kem guxoft. E ka pas guximin, e ka pas sakrificën, e ka pas punën, e ka pas përkushtimin, e ka pas gjitha. Gjenerata jonë, komplet, po dhe gjenerata e re, nuk kemi mendu ne qka po punon televizionin për neve, po ne kemi mendu gjithmonë se qka ne po punojmë për televizionin. Fatë barësishë që kolegu jonë ka punu shumë për televizion. E ne gjithë kolegë e falendrojmë për kontributin dhe bashkëpunimin që e ka pasëm neve. Me këtë rast, RTK ndau edhe mirënjohje për kontributin e tij, i cili luftoi dhe raportoi për kohë lufte dhe paqe. Bytyçi veprimtarinë gazetareske e kishte filluar para më shumë se 4 dekadave, ku është edhe autor i shumë librave, si dhe realizimit të më se 100 filmave dokumentar, kryesisht kushtuar figurave kryesore të luftës së lavdishme të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, të UÇPMB-s, të Ushtrisë Çlirimtare Kombëtare, por edhe figurave të tjera që punuan dhe sakrifikuan shumë për lirinë, pavarësinë dhe bashkimin kombëtar. Në vazhdim një përmbledhje punës së Nuhi Bytyçit si gazetari luftës. Dhe i dhe më sigurin të thënë se sfar objekte është përmbon qendra. Në kuadrin e qendrës, shëshore ekonomiko-sportive, janë 8 objekte. Na jemi qëta që deri të desëm krejt me postat drejtat barabar me Jugoslavin, mirë me neve nuk ka me konë. Asni minaturë nuk dojnë me dalë për pas në su kushtet tëna. Si duket dramës në minjerën e Staritërgut, po i afrohet fundi. Në këtë moment është ora 10:25 minuta, mirë po në dyjërët e ndërtesës e kuvendit Kosovës janë ende të mbyllura. Si të veprojnë tani të tjetë delegatë të kuvendit Kosovës? Do të presim. Kjo s'ka ndodhë me sigurin historinë botërora si do të ndodhë. Kuvendi i Kosovës solemnisht shpallë deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabar. Si e prit vendimin e kuvendit Kosovës që Kosovë të jetë si njësi e pavarur dhe barabar të kodrët të federatës dhe kondratës të barë? Qarë është kushtetë? Si e vlerësoni angazhimin e banorëve të këtyre tre fshatrave në ndërtimin e këtij objekti të ri shkollor? Fal angazhimit të gjithë fshatarëve. Inventarin e kësaj shkolle e kemi sjell ndaj Slovenia. Mysafir i parë i emisionit tonë të parë është njëri i parë i Republikës së Kosovës, presidenti dr. Ibrahim Rugova. Ne kemi përcaktimin tonë
në bazë të referendumit për një Kosovë të pavarur dhe neutrale. Po të nderuar, ju përshëndesim nga Prishtina. Misionin që do të ndesim në vijim, po realizojmë në lokalet e presidencës së Republikës së Kosovës, ku si pjesëmarrës të intervistës sonë kemi ftuar profesorët e partive politike të Kosovës. I përshëndes shikuesit e televizionit shqiptar. Emisioni është i qelluar. Dëshiroj që edhe më shpesh të na ndihmoni këtu, ta ndihmoni mendimin tonë. Gjithë se në kushte tepër të vështira kemi arritur që të mbijetojmë. Mbushën 7 vjet mësimore që nxënësve dhe studentëve shqiptarë të Kosovës, regjimi serb me dhunë u a uzurpoi objektet e tyre shkollore e universitare. Vitet një shërbëzim në gjerë në popullatës kosovare me kërkesët e drejtët e studentëve të Kosovës. Kjo është vëjtur edhe një gjatë fazës të parë dhe të dytë të iniciativës sonë. Si është parashikuar organizimi të sistemi gjatë organizimi të Kosovës në prore? Këtërim të rejtë zhvillohet në dy drejtë, është një tonimi branshëm dhe i jashtë. Ne dhe të ligje dhe të shtetë. Një së madhe dhe mësmeria studentëve në shtetë, do të sishtë nga simbënëse të universitetit. Sërish Drenica, Drenica e sakrificave për lirinë e Kosovës. Në prekas të poshtëm, në kullën e Shaban Jasharit dhe të ky trëm gjimoqëm në Likoshan, nisi tregimi sa i dhemshur aq heroik për Drenicën. Pas Drenicës, forcat serbe sulmuan edhe fshatrat e rajonit të rrafshit të Dukagjinit. Fillimisht, këtu në Shënjestër ishte Glogjani, i njohur si fshat i rezistencës dhe qëndresës shqiptare, i cili u sulmua me 24 mars të këtij viti, ku ran dëshmorë Him Haradinaj dhe agron e gazmend Mehmetaj. Nga rrëtina të veçanit në paracitet gazetari ju Nuhi Bityqi. Terrorit të pro serb në Kosovë po kalzohet gjithje e më shumë. Kështu sot rrëtorës 13:20 minuta në uvëtusin Prilet të drenës në rrëtësit e shkollës e shkatit Prilet nga snajperit të serb u vra Bilal Idriz Mazrekaj, 26 vjeçar nga drenosi Deçanit. Nga rrëtinat e Deçanit paraqitet gazetari Nuhi Bytyqi. Ka pasur granatime të fuqishme nga armët e rënda në fshatin Baballoq të kësaj komune. Ndërsa sot në vendin e quajtur Podi i Gështenjave në Deçan u stacionuan forcat e reja ushtarake. Që nga data 9 maj 1998, fshati Negras, Guçak, Gjergjic, Orlat dhe fshatat tjera për rreth që gravitojnë janë të shliruara plotësisht dhe kontrolohen tërësisht nga forcat tona shqiptare. Të bashkuar në rreth ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila diti dhe mujti mbrenda një kohë të shkurt të krijon një territor të gjërë të lirë, do të dijë të mbrojnë dhe të krijon hapësira të reja të lira, deri në qëllim të plotë. Si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës, si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës, betohem, Se do të luftoj. Për shlirimin e tokave të pushtura të Shqipërisë. Ftoj vëllezërit e mi, kudo që janë, që të ndihmojnë luftën tonë të shenjtë me gjitha format. Jam ushtarak i ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Me fillimin e luftës në territorin e Republikës Kosovës, jam kthyer nga perëndimi dhe më kyç rradhë të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që ta kryej atë borxh që e kam si shqiptar dhe qytetar i Kosovës ndaj kësaj toke dhe ndaj këtij populli. Thank you.
We could see houses which obviously have been destroyed. Are obviously now being destroyed. Me kamerën ton regjistruam gjurmë të dhunës dhe të terrorit shtetëror serb në fshatin Guajan, Irzniq dhe në fshatë tjera të komunës Deçanit. Sot i fatëm, si është gjendja në këto rajone? Ka dëme materiale, cilat tan miku i ka bërë të gjitha territorët jenë në dur tonë dhe kontrollohen për ushtrisë lindore të Kosovës. Në lëmbartë jenë strehuar një numër i madh i qytetarëve të këtyre fshatrave. Po shumica popullat e cila është përbërë prej zona që është përfshirë me luft, janë prafërsisht koncentruar në fshatin Lëmbardhë dhe në fshatë atjera për rreth. Pas ofensives një mushe të ushtrisë serbe në 16 komunat Kosovës, ushtria shërimtare Kosovës a është dëpsuar në planin operativ dhe në atë planin përgjithshëm? Ushtria shërimtare Kosovës në planin operativ nuk është dëpsuar, por një ashtu dhe në planin përgjithshëm. Ajo gjithnjë më tej forcohet, si edhe afsohet gjatë tyre ofensive. Ishte ambulanta e organizatës bëmirëse në Nëna Terezë, një po forzat poshtuese nuk e kursyn edhe ambulantën. Sa herë vizitoni këtë poshtë? Ne po të tëmë që t'jem sa më afër pacientëve, sa më afër fëmijëve. Pas 8 muajve ne kemi në shtëpia tona, jemi pak të emocionuar, po troja tona nuk do t'i çojmë kurrë deri ta fitojmë lirinë. Armiku ka shkatruar çdo gjë, po na pe do të përpiqem të ndërtuam në një tokë të Kosovën së lëshuar. Allah Allah. Allah Allah. Brigada Nisjoni Mlete e Ushtrisë Shlimtare të Kosovës është brigada super speciale komando, është brigada sulmuse, e cila vepron në të gjitha pjesët e Kosovës. Shlimtare Kosovës, si tërsi e forcat armatosra të Kosovës, në nëllëheqin e shtabit të përgjithshëm të saj, gjatë tërë këti viti zhvilloi luftime të pa kompromis kundër pushtuesit serb. Pari herë në historinë tonë kemi një ushtri që ka lindë nga populli, që e përkrah populli, që po sakrifikohet populli bashkë me te. Dashur, ushtar dhe e pror, zuar fesën e flamurit. Flamurit! Gati tu! Për flamur! Gjathas! Do! Primore të historisë unë këntarë. Një përshëndes të gjithë në zëndës të shkollës mesme, gjithë dhe doda, dhe Prishtinës. Më gëzoj fakti se nga kjo të ushkë, shohë se
jo vetëm në shpresat rënisë e pjekur kosovare, tas në rënisë studentore, por edhe në shpresat e rënisë, sidomos të maturantëve, dhe nëzëtëve tjerë të shkollës mesme, vlon në shpirtin e tyre, a dhe dashuria, po saqërisht e përshëndes Arianitin, se bashku me shilën redaktus të kësaj gazete. Porosia ime është që ta mos në dalën, dhe veprojnë. Po duket një pjesë e Balisheves. Tash 5 muaj në Balisheve nuk jetën asë një banjore saj, asë një shqiptarë. Tu qëndrojnë me vonë vetëm policet serbë, dhe nuk lejojnë këthimin e banjoreve të saj në shtëpit e tyre. Ka pas gjutje shumë së dhe ne i ka ju? Ka pas. Ka pjagosën në diska. Ka një pjagosën. Ku është? Po që me vete jena se 2 orë të ecë. Ku e një pjagosën? E një pjagosën dhe nkë? 4 vete. Jo kanë dhënë ndihmën e parë? Në falë. 4 vete jemi i pjagosën. Ka pas gjutje sot nga fortë sebe nga pashticë? Ka pas. Ka pas shumë. Ka zëndumë. A dhe në kërinë shumë atë? Ka të shumë të ndumë. Zoti komandant, forcat tona janë gjendje gatshmërie për të mbrojtur pozicionet. Forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës sa kanë arritur që të kundërvijnë me sukses forcat serbe. Forcat tona në fillim për shkaqe taktike kanë bërë tërheqjen prej 3 pozicioneve, për shkaqe arsye të që të ndihmojë popullatën dhe të tërhiqet. Juroj suksesin tani. Faleminderit. Në mesin e ushtarëve të batalionit Sadik Shala takuam edhe dy përfaqësues të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, zotrin Trezhep Selimin, si dhe zotrin Fatmir Limaj. Ushtria shqiptare e Kosovës, si dhe shtabi i përgjithshëm i saj, çdo herë janë në nivel të detyrës ushtarake. Na tu jemi orë në shtabin e përgjithshëm. Kushtoj ju edhe vetëm të shoh të rraqë në në gjatë të vitit. Me kujdesim, në luftë kundër armë. Të gjithë jemi të ndihshëm që viti që lan është vetëm fillimi i luftës sonë. Ju flet Kosova e lirë. Nisjes e delegacionit të Kosovës për në Paris, për teleshikusit e televizionit shqiptar, bisedojmë me kryesuesin e këtij delegacioni, zotin Hashim Thaçi. Qëndrimi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirëtare të Kosovës do të jetë qëndrim i opinioneve të realizuara në Kosovë. Cili është qëndrimi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirëtare të Kosovës rreth motive që janë krijuar në opinion rreth udhëheqjes së qytetit? I do not see a future for KLA in uniform. Edhe ne ndim vetëm sigurt me prezencën e NATO-s. Edhe ne duat jemi si Austria ta kemi pushtetin tonë. I kemi marrë armët për çlirimin dhe Kosovën e pavarur. Po përsërisë, ky popull duhet ta ketë ushtrinë. Si një drejtë e jonë natyrshme. Të ndërruar tani është ora 24, ku në pikën kufitare të Marinës, prej orës 8 mëngjesit deri në kohë, kanë kaluar nëse 12.500 shqiptarë, të cilët edhe sot janë dëbuar me dhonë nga shtëpitë e tyre. Gjitha regullat dhe predispozitat që i parashet
po nivel linja 3, i cili është organizuar në tërë botën. Ne jemi shumë të knaqur. Shpresojmë që grumbullimi i mjeteve do jetë edhe më i madh në të ardhmen. Cilat janë qëndrimet e qeverisë shqiptare? Qeveria shqiptare konsideron se më së fundi sulmet e NATO-s po japin efektin e tyre. Është një luftë heroike e mbështetur në traditën e luftës së popullit tonë në shekuj. Zoti Qeku, që ka në nënkuptan marveshja lidhën me transformimin dhe demilitarizimin e ushtërisë qëndrimtare të Kosovës? Ushtria qëndrimtare e Kosovës ka respektuar dhe prapë respektuar çdo vendim politikë që merret nga qeveria përkohshme e Kosovës. E cilat tani është shkatruar kërësisht nga forcët serbe. Për drejt me fatin e popullatës që ishte istrahuar në këto vone. Citojmë, të përmushtarëve të brigadës në qenë njësëri, ju e i komandant Qiriku. Komandant, si është situata në këtë zonë dhe apo respektohet marrëveshja për anë pushim? Po, situata mirë është ta me qetë relative. Pas shumë peripecive, ekipi Radio Televizionit të Kosovës është ekipi i parë shqiptarë që arriti në fshatin Slupçan të Kumanovës, i cili është fshati më rizikuar në komunën e Likovës. Kameramani ynë Gazmen Elshani arriti të regjistrojë popullin, siç pasqyron gjendën 8 të mjerushme të popullatës civile, e cila prej 3 majit po qëndron në podrume. Kemi mbrojtur vatanin ton, me fëmijë, me ket, kemi me djeg, podrum kemi me djeka. S'ka me dal venin me shtu asnjë. Fatmir Limay, would you please stand? The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment. Isaac Musliu, if you would please stand. The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment. Si dëgjuat nga kryesuesi i trupit gjykues Zoti Kevin Parker, Fatmir Limay dhe Isaac Musliu u shpallën jo fajtor të pafajshëm dhe do të lirohen si pas procedurës së më shpejt nga burgu i Shevelingenit. Ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj dhe bashkëtetari i ti, Idris Bale, janë shpallur të pafajshëm për të gjitha pikat e akt akuzës. Dhoma ju shpallë, zoti Haradinaj, të pafajshëm. Sa është dorë rezistencë e sukseshme? Unë bjetë më dhoja ka pos. Qëka thosht të gjithë? Po, me kujtohen takimet kur ka pas më shokt. Kjo që ka arë, sot është mëri do të të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Njërën e parë, tribunë e luajtë e kërinësia direktor. Por anë këtu ishën të rezikum prej dhijes që gjujnë të të jatje. Pikrisht në këtë vend, në Glogjan të Dëgjanit, me 24 mars të vitit 1998, filloi aksioni i parë i ushtrisë shkrimtare të Kosovës kundër forcave pushtuese serbe. I hetova që në policia, ndërkohë dhe me thënë, reagova që nuk ndalëm. Pjestarët e brigadës 138 të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, sa ka qenë përgatitur për sulmin e 9 prillit? Mu arrit një fitore, sikur si ishte kjo e koshares, ka qenë e nevojshme që
kryhen përgatitjet e mëdha. I përshëndes gjitha familjet e dëshmorëve. Do të thonë që amaneti i tyre sot për pak minuta do të realizohet. Ndoshta do të them më fat lumë veç që jemi gjallë dhe që po e finalizojmë këtë punë që është bërë. Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga salla e kryesisë së kuvendit të Kosovës, ku pas pak çastësh do të fillojë mbledhja e jashtëzakonshme e kryesisë së kuvendit. Në këtë mbledhje pritet të shqetësohet kërkesa për mbajtjen e mbledhjes së jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës për fatin e Kosovës shtet të pavarur dhe sovran. Të pikë parë të rani të ditës kemi deklaratën e pavarësisë. Ne, udhëhecësit e popullit tonë, të zgjedhëm në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratikë.